Në shkurt të këtij viti, populli shqiptar jetoi një ngjarje të shënuar për historinë e vendit të tij. Në Tiranën e zbukuruar për festë, do të mbahet kongresi i 4 i Partisë Punës së Shqipërisë. Kongresin e partisë së tyre, komunistët dhe i gjithë populli shqiptar e pritën me fitore të reja në frontin e prodhimit. Delegatët që do shkojnë në kongres do të tregojnë se si në udhëheqjen e partisë punojësit përmbushën me nder detyrat e 5 vjeçarit të dytë. Me punën e palodhur dhe vetmuese të njerëzve, Shqipëria, dikur vendi më i prapambetur në Europë, është sot në ulëzim të plotë të forcave të veta. Tek ne u ndërtua baza ekonomike e socializmit dhe tani ecet në rrugën për të kthyer Shqipërinë në një vend industrial bujqësor. Delegatët do të flasin në kongres për jetën e re, të bukur dhe plot perspektiva të fshatit ton kooperativist, të cilët u vunë në rrugën e treguar nga partia. Kongresin e 4 partisë vijnë ta përshëndesin miqt, delegacionet e partive komuniste punëtore motra nga shumë vende të botës. Delegacionin e Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik e kryeson shoku Pyotr Pyospilov, kandidat i presidiumit Komitetit Qendror të Partisë. Erdhën miq nga vendet e ndryshme të Azisë. Shoku Li Xianyan, antar i Byros Politike të Komitetit Qendror, kryeson delegacionin e Partisë Komuniste Kineze. Erdhën gjithashtu delegacioni i Partisë Punës Korreke. Delegacioni i Partisë Komuniste Çekoslovake, i Partisë Socialiste Punëtore Hungareze, i Partisë Komuniste Bullgare, i Partisë Punëtore Rumune, i Partisë Punëse të Vietnamit, i Partisë Socialiste të Bashkuar Gjermane, i Partisë Punëtore të Bashkuar Poloneze, i Partisë Komuniste Austriake, i Partisë Socialiste Popullore të Kubës, i Partisë Komuniste të Francës, i Partisë Komuniste Italiane dhe nga shumë vende të tjera të botës. Kongresin e 4 partisë populli ynë e pret me fitore të reja me programa madhështor për tashme. Në Laça Fërmilotit u mblodhen mijëra vetë për të marrë pjesë në inaugurimin e fillimit punimeve për ndërtimin e kombinatit kimiko-metallurgjik, i pari i këtij lloji në vendin tonë. Kryetari i Këshillit Ministrave shoku Mehmet Sheu vendos burin e parë aty ku do të ngrihet kombinati. Një miting i madh u organizua këtu me këtë rast. Përshëndetje punonjësve në emër të partisë dhe të qeverisë. Mijëra vetë u mblodhen edhe në Tiranë në inaugurimin e kombinatit ushqimor Ali Kelmendi. Pjesëmarrësit e këtij inaugurimi uruan punonjësit për vënien e shfrytëzimit të fabrikave të këtij kombinati, që është një nga veprat e planit të dytë 5 vjeçar. Në prag të kongresit partia udhëroi fëmijëve tanë edhe këtë pallat madhështor në malin e Dajtit, ku gjatë verës do të kalojnë pushimet në çdo turn 800 pionerë. Madhështor ngrihet dhe fabrika e pasurimit të bakrit në Kurnesh, në inaugurimin e cilës ardhën qindra vetë. Për gëzime punëtorëve të fabrikës për përfundimin me sukses të kësaj vepre të rëndësishme. Fabrika e re mori emrin e birit të denjë dhe të parushëm të popullit gjerman Wilhelm Pieck. Dëmjet shkurti, mbrëmja para hapjes së kongresit. Ky manifestim i madh është shprehje e besnikërisë dhe devotshmërisë për mëmën parti që na çon nga fitoria në fitore, që ka mbajtur gjithmonë lart flamurin e marksizëm-leninizmit. Përshëndetjet më të zjarrta i drejtohen sot partisë, komitetit të saj qendror, birit të dashur dhe të shtrënjtë të popullit, udhëheqësit partisë shoku Enver Hoxha. Në fest, kryeqyteti priste hapjen e kongresit historik të partisë, kongresit fitoreve. Me 13 mars, Tirana merrte pjesë në gëzimin dhe krenarinë e popullit që kishin në gjirin e tij delegat partisë nga i gjithë vendi.
salla ku mbajt kongresi. 803 delegatë përfaqësojnë të ushtrisë së madhe prej 52.000 komunistë shqiptar, presin me entuziazëm ardhjen e udhëhecëve të dashur të partisë, me shokun Enver Hoxha në krye, delegacionet mike të partive komuniste punëtore motra. Fjalën e hapjes e mban antari i Byros Politike të Komitetit Qendror të Partisë dhe kryetari i Këshillit të Ministrave të Republikës Popullore të Shqipërisë, shoku Mehmet Çeu. Në tribun shoku i dashur Enver. Ai do të mbajë raportin mbi veprimtarinë e Komitetit Qendror të Partisë Punës së Shqipërisë. Dashur shokë dhe shoqe, me një ndjenjë krenarie të likshme komunistët dhe i gjithë populli shqiptar e kanë drejtuar zemrën dhe vëmendjen e tyre te Kongresi i 4 i Partisë Punës Shqipërisë, i cili po fillon sot punimet e tij. Ky kongres është një ngjarje tjetër me rëndësi të madhe në historinë e lavdishme të partisë sonë heroike dhe të popullit tonë të mrekullueshëm, sepse ky kongres do të diskutojë dhe do të aprovojë direktivat e planit të tretë pesëvjeçar të zhvillimit të mëtejshëm të ekonomisë dhe të kulturës, do të çelë rrugë të reja dhe perspektiva akoma më të begatshme për popullin tonë dhe do ta forcojë më shumë atë dheun tonë të dashur socialist. Në raporti bëhet një analizë thellë marksiste-leniniste rrugës së partisë sonë, paraqiten problemet themelore të zhvillimit të gjendjes ndërkombëtare. Nga tribuna e Kongresit u demaskuan me forcë planet e armiqve për t'i grabitur pavarësinë atë dheut ton të dashur. Republika Popullore e Shqipërisë është bërë një faktor paqe dhe përparimi në zonën e Ballkanit dhe të Adriatikut. Pas kyre gjallë e përsisë së sistemit socialist mbi atë kapitalist, pengesë e sigurt për planet agresive të imperializmit amerikan në këtë pjesë të botës. Armiqtë e partisë dhe popullit tonë, imperialistët dhe revizionistët, na kanë halë në sy dhe na urrejnë. Ata kanë halë në sy pozitën strategjike të vendit tonë dhe pasuritë të tij të mëdha. Ata tërbohen kur shohin se brenda në prapavijat e tyre një vend i vogël dhe një popull heroik lufton me heroizëm dhe me këmbëngulje për të mbrojtur lirinë, pavarësinë e tij dhe ndërton me sukses socializmin. Unë mund t'i deklaroj Kongresit, popullit, partisë, se këto dy fuqi fqinje, Jugoslavia dhe Greqia, në bashkëpunim me disa tradhtarë shqiptarë brenda vendit dhe të ratisur në Jugoslavi dhe në koordinim me flotën e 6 amerikane në Mestre, kishin organizuar disa muaj më parë sulmin mbi Shqipërinë me qëllim që të likuidonin Republikën Popullore e Shqipërisë. Komploti kriminal u dështoi, fund e kryer. Në raport tregon sukseset madhështore të partisë dhe popullit tonë që nga Kongresi i 3 në të 4 dhe shtrohen detyra të reja për të ardhmen. Sukseset të mëdha, fitorie të reja, perspektiva madhështore do të kemi përpara, me punën tonë të pakursye, në një unitet të qeliktë të rrallëve tona, ne të mobilizohemi të gjithë, ne të ngrëmë pesh mbarë popullin shqiptar, klasën punëtore heroike, fshatarësinë punonjëse, inteligjencën tonë, rininë e lavdishme dhe gratë e vendit tonë për të kryer me nder detyrat e mëdha që shtron plani 3 pesëvjeçar për ta bërë atë dheun tonë dhe më të bukur dhe më të pasur dhe më të fortë për të ndërtuar shoqërinë socialiste. Le ta bëjmë vitin 1961, vitin fillestar të planit të 3 pesëvjeçar,
vitin e përvjetorit të madh të partisë sonë, një vit suksese që fitore është reja, ashtu si që ka hije gjithmonë partisë sonë heroike. Lamdi, e partisë të kurës. Ky entuziazm është shprehje e unitetit të qelnik të radhëve të partisë rreth komitetit qendror me shokun Enver në krye. Gjithë secili pret me interesim gazetën, lajmëtaren e të rejeve të ditës. Mendja dhe zemrat e gjithëve është drejtuar në Tiranë, në kongresin e 4 të partisë. Në seancën e 14 shkurtit i pari e mori fjalën shoku Llazi Stratobërda, i cili paraqiti raportin mbi aktivitetin e Komisionit Qendror të revizionimit të partisë. Rreth të dy raporteve u zhvilluan pastaj diskutime. Duke shprehur ndjenjat dhe porositë e komunistëve që i kanë zgjedhur nga rrethet e ndryshme të vendit tonë, si dhe ndjenjat e gjithë popullit, diskutantët aprovojnë një zëri vijën vazhdimisht të drejtë marksiste-leniniste të ndjekur nga partia jonë në të gjitha etapat e zhvillimit të vendit. E udhëhequr nga partia me ndihmën e Bashkimit Sovjetik në rast të parë, të Republikës Popullore të Kinës dhe të vendeve të tjera socialiste, atë dhe ynë është bërë sot më i fuqishëm, i është shtuar pasuritë e tij, është përmirësuar jeta e popullit. Në udhëheqjen e partisë, populli ynë qëndron vigjilent për të mbrojtur fitoret e tij kundra planeve dhe veprimtarisë armiqësore të imperialistëve dhe shërtorëve të tyre të ndyrë, revizionistëve të Beogradit dhe monarko-fashistëve grek. Kongresin e përshëndeti kryetari i delegacionit të Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik, Pyotr Pospjelov. Pospjelov lexoi përshëndetjen që Komiteti Qendror i Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik i drejton Kongresit 4, ku vlerëson sukseset e popullit tonë në udhëheqjen e partisë. Duke aprovuar një zëri raportin e paraqitur nga shoku Enver Hoxha, diskutantët i sjellin Kongresit fjalën e punonjësve tanë që realizuan detyrat e shtruara dhe janë gjithnjë të gatshëm të plotësojnë edhe detyrat e tjera të ngarkuara nga partia. Delegatët pritën me entuziazëm kryetarin e delegacionit të Partisë Komuniste të Kinës, shokun Li Hsien-Yuen. Li Hsien-Yuen lexoi përshëndetjen e Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Kinës drejtuar Kongresit, ku i bëhet një vlerësim i lartë partisë sonë dhe shokut Enver Hoxha që mban të papërkullur flamurin e marksizm-leninizmit. Gjërësisht u fol në Kongres për çështjet e sektorëve të ndryshëm të ekonomisë. Mjaft diskutantë treguan mbi fitoret e sistemit socialist ekonomist në fshat, folën për detyrat që shtrohen të ardhme në këtë sektor. Partia e Punës së Shqipërisë shpëtoi gruan shqiptare nga shtypja dhe ignoranca, i japi asaj rrugën e jetës së lumtur. Në shenjë mirënjohje ndaj partisë, gratë u sjellën kongresistëve përshëndetje dhe dhurata simbolike. Marinarët e flotës sonë tregtare i sollën Kongresit përshëndetjet më të ngrohta. Ata treguan këtu për gjesin barbar të revizionistëve jugosllav, të cilët lanë në mëshirën e fortunës motobarkën Ali Kelmendi, se marinarët e saj nuk pranuan të heqin nga gazeta e tyre murit këtë artikull ku demaskohet revizionizmi, se ata besnik të popullit dhe të partisë mbajtën lart e të papërlyer flamurin e partisë sonë marksiste-leniniste. Një lajm i hidhur. Imperialistët vranë birin e shquar të popullit të Kongos, kryeministrin Patrice Lumumba. Të demaskohen pamshirë kriminalët, kolonizatorët belg, bashkëpunëtorët e tyre imperialistë që duan të shtypin me gjatë popull. Ky është zëri dhe vullneti i popullit tonë, me të tilla ndjenje internacionaliste e ka edukuar atë partia. Ne protestojmë energjikisht kundrejt këtij akti barbar dhe kërkojmë që të dënohen fajtorët. Këtu në brigjet Adriatikut, Republika Popullore e Shqipërisë mbron me vigjilencë dheun e vet dhe në miqësi të ngushtë të përhershme me Bashkimin Sovjetik, Kinën Popullore e vendet e tjera të kampit socialist, ndjek një politikë të jashtme marksiste-leniniste. Delegatët folën me krenari për revolucionin kultural që është zhvilluar e po zhvillohet në vendin tonë. Tek ne janë bërë transformime rrënjësore në fushën e arsimit dhe kulturës për edukimin e punonjësve me ndërgjegje socialiste.
Partia ruan traditat më të mira patriotike dhe kulturale të popullit tonë, i cili ka gjetur tek socializmi, tek partia, tek marksizëm-leninizmi, forcën për të kapërcyer çdo pengesë e vështirësi për të kryer vepra madhështore. Kryetari i delegacionit Partisë Komuniste Bullgare, shoku Boris Velçev, i solli kongresit busin e Gjergj Dimitrovit, dhuratë e Komitetit Qendror të Partisë Komuniste Bullgare. Unë e kam njohur personalisht rëndësishmin Gjergj Dimitrov, mikun e shtrejtë të popullit shqiptar. Ai e donte popullin tonë me gjithë zemër, siç e do atë partia e rëndësishme e Blagojetit edhe Dimitrovit. Edhe neve duam me gjithë shpirt popullin bulgar edhe partinë e Dimitrovit. Këshill nga Dimitrovit, ta duam si shpirtin tonë Bashkimi Sovjetik. U besoj se shpreh vullnetin tuaj, të falenderojmë Komitetin Qendror të Partisë Komuniste Bullgare për të dhuratë të shëndetshme që i bëri kongresit tonë. Dimi shekuj, Gjergj Dimitrovit, zëvëtit, edhe bashkënuktarit të Vladimir Ilich Leninit dhe Josip Stalinit. Masat punojëse të vendit tonë kanë gjetur gjithnjë në vijën dhe vendimet e partisë, dëshirat dhe kërkeset e tyre, aspiratet e tyre më të mira, prandaj dhe janë mobilizuar për t'i vënë ato në jetë. Për shëndetit e ngrohta i drejtuan kongresit kryetarët e delegacioneve të partive komuniste punëtore motra, komuniste italiane, Ramiro Lucchesi i Partisë Komuniste të Brazilit, Vojko Stefan i Partisë Punëtore të Rumanisë, Ilko Pal i Partisë Socialiste Punëtore të Hungarisë, Pak Kimcer i Partisë Punës Koresë, Herman Aksen i Partisë Socialiste të Bashkuar të Gjermanisë, Nguyen Xuy Tsin i Partisë Punëse të Vietnamit. Një dhuratë simbolike, flamuri i Komitetit Qendror të Partisë Punëse të Vietnamit. Lullet e freskëta, bukuria dhe gëzimi ynë kanë ardhur të përshëndesin kongresin. Të dashur delegat, këto ditë kur jeni mbledhur në kongres, zemrat e fëmijëve që nga Vermoshi mbuluar me të borë e deri në Konispol, që nga Adriatiku i kaltër e deri te korabli pa përkullur, rajin më fort me gëzime mirënjohje për nënën e madhe, për dritën e syrit, për partinë e shtrenjtë të punës. Parti, gjithë një të rrugën fener të regove, prangat i popullit ja soptove, fitoren flamur, bine larsove, o nëna jon, e shtrajnët parti. Gëzon një popull dhe vëndim bar, dritën i solet rualit shqiptar, një dritë që rritet në gjdo 5 vjeqar, o nëna jon, e shtrajnët parti. Parti, parti krashnike, Shqiponja e Leninit, je flak me rezet arta, e djelit të qlirimit, parti brigadës ulmi, flamuri burëris, jenderje mburja jon, lullzimi Shqipëris.
E pasër si burimet e maleve tona është vija e drejtë marksiste, leniniste e partisë sonë. Ajo gjen aprovimin e të gjithë komunistëve të mbar popullit shqiptar. Të gjithë përshëndesin nga zëmra partinë, zotojnë të shkojnë nga fitore në fitore me partinë në rrugën që u tregon ajo. Ndërkaq në kongres delegatët kalojnë ditë pa harruara. Për gjithë jetën do të ruhet ky kujtim me shokët e dashur udhëheqës së partisë tonë. Shok betejë për shlirimin e Deut, shok betejë për ndërtimin e socializmit u takuan këtu gjatë këtyre ditëve. Sa shumë kanë si tregojnë ata shokut në këto ditë të shënuara për jetën e partisë dhe të popullit tonë. Në vazhdim punimeve kongresi kalon në pikën e tretë të rendit të ditës. Raportin mbi direktivat për planin e tretë pesëvjeçar të zhvillimit ekonomik dhe kultural të Republikës Popullore e Shqipërisë e mban shoku Mehmetçeu. Sukseset e mëdha të arritura në pesëvjeçarin e dytë e kanë burimin para së gjithash në vijin e drejtë marksiste-leniniste të partisë sonë, e cila e udhëhequr me vendosmëri dhe në mënyrë konsekuente nga komiteti i saj qendror me në krye shokun Enver, ka ditur të bëj ballë të gjitha fortunave dhe vështirësive, e ka udhëhequr me aftësi popullin nga fitoria në fitore. Shoku Mehmetçeu foli hollësisht mbi rezultatet e arritura në pesëvjeçarin e dytë dhe mbi planin e tretë pesëvjeçar. Ndërmjet të tjerave shoku Mehmet theksoi se në vendin tonë është ndërtuar baza ekonomike e socializmit dhe tani Shqipëria hyn në etapën e ndërtimit të plotë të shoqërisë socialiste. Siç dihet, halka kryesore për ndërtimin e bazës materialo-teknike të socializmit është industrializimi i vendit. Karakteristike e pesëvjeçarit të tretë është zhvillimi i mëtejshëm i industrisë, sidomos industrisë së rënd, në rrugën e kthimit të vendit tonë nga një vend agraro-industrial në një vend industrialo-agrar. Pesëvjeçari i tretë parashikon zhvillimin e bujqësisë me ritme të shpejta. Bile, ritmi i rritjes së prodhimit bujqësor në pesëvjeçarin e tretë do të jetë edhe më i madh se ritmi i rritjes së prodhimit industrial, në mënyrë që të ecet më shpejt drejt zhdukjes së disproporcionit midis zhvillimit të bujqësisë dhe të industrisë. Në diskutimet rreth raportit të shokut Mehmetçeu, delegatët folën për realizimin me sukses të detyrave të planit të dytë pesëvjeçar, mbi kushtet objektive që janë krijuar në vendin tonë për të ndërmarrë ndërtimin me hapa më të shpejta të bazës materialo-teknike të socializmit. Vendi ynë do të ecë më shpejt në rrugën e transformimit nga një vend bujqësor industrial në një vend industrial bujqësor. Prodhimi bujqësor do të rritet me hapa më të mëdha dhe si rrjedhim do të ngrihet më shumë niveli material dhe kultural i masave punonëse. Planet madhështore të partisë gjejnë aprovimin unanim të mbar popullit tonë. Në qindra letre e telegrame drejtuar kongresit, punonësit shprehin dashurinë e tyre të pakufishme për mëmën parti, devotshmërinë për t'i bërë realitet të gjitha planet e saj. Në vazhdim punimeve kongresin e përshëndetën Rudolf Baraki i Partisë Komuniste të Çekosllovakisë, Jose Filip Carneado Rodriguez i Partisë Socialiste Popullore të Kubës, Bato Qirin Zhambaldosh i Partisë Popullore Revolucionare të Mongolisë, Itiru Yonehara i Partisë Komuniste të Japonisë, Adam Egedenizem i Partisë Komuniste të Norvegjisë, Ranendra Nath i Partisë Komuniste të Indisë, Josef Odraska i Partisë Komuniste të Austrisë. Ne përshëndesim kongresin e një partie luftarake të fortë, ka në fjalën e tij Karel Shupi i Partisë Komuniste të Indonezisë, në një partie që lufton me vendosmëri, pa lëshime dhe pa frikë kundër revizionizmit të sotshëm. Kështu e vlerësuan miqtë komunistë partinë tonë të punës. Në kongresin e 4 ardhën 24 delegacione të partive komuniste dhe punëtore motra dhe 15 të tjera dërguan telegrame përshëndetje.
Në ditët kur zhvillonte punimet kongresi, një grup grash malësore nga Kopiku i Shkodrës takohen me shokun e vet. Ato i shprehin dashurinë e thellë partisë së tyre të shtrenjtë. Në seancën e fundit kongresit u njoftuan rezultatet e garave socialiste dhe ju dhanë fitonjësve flamujt e kushtë kongresit. Në këto garë ku përfshinte gjitha masat punonjëse të vendit tonë, u shpreh edhe një herë fort dashuria për partinë. Edhe në zgjedhjet e organeve udhëheqëse të partisë, kongresi tregoi unanimitet të plotë. Me të gjitha votat pro, pa asnjë kundra ose abstenim, u zgjodhen 53 antarë të Komitetit Qendror dhe 29 kandidat për antarë të Komitetit Qendror. Fjalën e mbylljes së kongresit e mban sekretari i parë i Komitetit Qendror të Partisë, Shoku Ender Hoxha. Të dashur shokë, delegatë dhe delegate. Sot, po përfundojmë punimet e kongresit tonë të katërt. Kongresit që do të shënohet në historinë e partisë dhe të popullit tonë si një nga ngjarjet më të shënuara. Në kongres u shpreh fare qartë pjekuria marksiste-leniniste e partisë sonë të lavdishme, burëria dhe trimëria e saj. Përpara shokë, në udhëheqjen e partisë sonë heroike, në flamurin e marksizëm-leninizmit fitimtar, drejt sukseseve të reja, gjithnjë më të mëdha, për lumturinë dhe begatinë e popullit tonë të mrekullueshëm, rroftë kongresi i katërt i partisë tonë.